diçka në çdo cep të shtëpisë. U bën çka? Peshkadica. Po më çfarë bëj? Peshkadica. Dashuri çka në çdo cep të shtëpisë, kështu që Arbër, lutem, e mu këto fure ju. Unë dashuri çka në çep të shtëpisë? Se kam parë. Monika, e ti këtu zama? Shujti, Monika, se ky rrin. Po se kam parë. Ky rrin Dikter Arsaba. Po ato të ka lindur ai refuzime, në thojza. Me kë? Sepse Arbër është i fokusuar në shumë. O zamër, unë. Me kë Arbër dinë në shtot sabahet? Unë në sam po e them, po më duket se këtu në shtëpi do të më kon njëri keq që më pos kuptem më vëdon. Unë jam njëri mirë, ndoshta vetë kuptoj njerëz që marrin për diçka tjetër që mund ta quajnë refuzim pastaj. Ah. Po se di që kam jap gjendjen dikujt më refuzoj. So cute. Po pra, çfarë Beatrix? Beatrix. Ës din sam bi, apo ajo është vit. Ajo ta pun po. Po e bën normal. Unë s'kam kur gjukesh me kërkon në shpit. Klas. A të thane ku që kine në zënë gaja? Këtër s'ka o që kom qef me ngus njerëz mi që fjollë ka pakëm. Otrit se ishë në gju? Ta në qef nuk o për ty tani. Ka thonë që atje së më shumë. Hajde zamë, hajde, hajde, gutë, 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 me se me ta pa dashurishkë. Në zdo të cep, thabu bën dashurishka. A me një përsa, jo me të që... Shpirtin e kom do me anjen para se me hikëtë. Me një përsa. E di, unë ta di trunin ty. O i ga forja jam. Jo për shpirt jam e lojë se dim. E dim për jonë këtë aspekt. Ja. Vesh nëse u lidhë me ty jashtë e përbën e lojë këtë mrena. Gjallë dhe mëse një vëshra parë që e shrof një të në time. E di, ju kom pa. O shpirt, të më kish pa, ma herët, nuk më kish këqyrë të mrena me kaqë për kushtim. Të veç u lë shdikon, veç e shrof të më këqyrë. A dhe që është një problem. Të më bërtjel, ta një digur. Po ajo teston me atë vështërim. Se di që akon. E ka vështërim teston. Por atë, por atë... Ka mund që që enjoy me dikon jashtë. Por atë ka lindur shpreja refuzim. Abdin se ka po të foli në ashtë me batë i ikse dhe me... E ka vështërim... E mërë. Ti teston. Ti pik vështërim për qimë. Se mos e shpëtoj asë si gjë. Ka Angeli është 1 në 1 milion si persona. Okej. Si personaj. Mirë shumë. Ta shumë gjera. Je ka tonë filxën. Kam dëgju në shpirt për Enzlin. E njofën Enzlin dhe jashtë. Gja se den. O shpirtën e... Një përse larë. E vetë një arsyrë pëse kam pranuar të jemë në Big Brother ka qenë prezenca e granitit. Ura. E shofëm. Birë definitivisht e në diku për filxënit. Mështë ta du. Nja, doli një arë. Jo, s'divish. Për më pëlqen birë që njështë. Njerës supozojnë që ti do i bësh ofert dhe mendojnë se të refuzojnë. Pa i bërë ofert në realitet. Arbe. A që është të shpirt? Që të abë me... Chill bro, be yourself. Bro. Nuk e di pëse Arbe, po jam me ty. Po je o zamë se ti një, e di qëfar njëri, e di qëfar shpirti, e? Iko dhe një, për lesh. Që ke? Monika. Sytë jam për me po. O zima, nuk të shtarë. Shpirt, sytë jam për me po. Qila bërë akoma.